Në sfondin e retorikës acaruar politike mes Tiranës dhe Beogradit që kulmoi me posngjarjet pas heqjes së lapidarit në luginën e Preshevës, qeveria dërgon në parlament një marrëveshje me Kosovën në dy gjuhë, duke përfshirë dhe serbishten. Deputeti socialist Arbeni Saraj tha se kjo është e pakuptimt, dhe në këtë pikë edhe kreu i Komisionit Parlamentar të Sigurisë Leonard Demi u detyrua ta pranoi vërejtjen e Sarajit, madje kërkoi dhe tërheqje vëmendje për qeverinë për të tilla nisma, por përfaqësuesja e ekzekutivit tha se serbishtja ishte përdorur me kërkesë të palës kosovare. Pse këto dy marrëveshje janë bërë në dy gjuhë? Njëra është shqip dhe njëra është serbisht. Duhet di arsye. Meqense edhe gjuha serbe është gjuhë zyrtare e Republikës së Kosovës, është kërkuar nga pala kosovare që marrëveshja të nënshkruhet dhe të hartohet në të dy gjuhët. Zoti Saraj ka të drejtë. Zoti Saraj ka të drejtë, ta dëgjojnë kolegët e ministrive. Pas hyrjes në fuqi të kësaj marrëveshje, dy shtetet mund të ekstradojnë të dënuar për vepra penale, duke përjashtuar ato krime që kanë sfond politik.